Kryebashkiaku Tiranës Erjon Veliaj pa në terren punimet për shtrimin e rrugës Grigor Cilka në njësinë 2. Të tilla investime në infrastrukturë sipas tij përkthehen në vlera të shumë fishta në komunitet. Një tjetër rrugë ku nuk të prekëm më baltë dhe një tjetër lagje ku lëviz komunikimi dhe e shtritur vlera pronës. Sot kemi një situatë ku vlera pronës Tiranë shtritur mbi 3 herë në disa lagje. Po sidomos në ato lagje që për herë të parë urbanizohen, aty është edhe kolpoja më e madhe rritjes së vlerës pronës. Erjon Veliaj tregoi planet e bashkisë për disa zona të tjera të Tiranës. Brenda këtij mandati ne do punojmë sidomos në ato që quhen zona no man's land, pra zona e askujt, pra një zonë kufitare mes Dajtit edhe njësisë 4, një zonë kufitare mes Shkozës dhe njësisë 1, një zonë kufitare mes Farkës edhe Saukut. Kështu që këtu jemi eksaktësisht duke qepur periferit me lagjet kryesore të Tiranës.